Të dashur ndjekës të podcastit Muhabet e Kulture dhe ju ndjekës të portalit Almak Press. Sot me mu është profesori universitar, artisti dhe themeluesi i Fakultetit të Arteve Bashkim Mexhiti. I nderuar profesor, mirë se më erdhe. Faleminderit shumë për ftesën, mirë se u gjeta. Profesor, ju jeni gjithsesi keni filluar rrugtimin tuaj në vitet në 90-ten, një periudhë të ndryshme të mëdha shoqërore, politike, por edhe kulturore në rajon. Në këto rrethana kanë qenë determinuese për formësimin tuaj akademik, por edhe kombëtar, edhe si një artist, nëse mund kështu të them. Mirë kështu, ajo është periudha e viteve 90-ta, sidomos me 90-të, ne veç kam qenë student. Kisha absolvu edhe në janar të 90-s diplomava. Ndërtimi i personalitetit, dhe më thonë, është ajo që është mbjellë brenda 4 viteve gjatë studimeve. Për fati jem ka qenë se kam studiu në Prishtinë, ishte tamam ajo periudha ku kishim motiv edhe për me ble, edhe për me mbjellë diçka në ne, për me ndërtu si individ. Ishte një periudhë që edhe mësoheshte, edhe punoheshte, po fillum ta ndijmë edhe atë pulsin e çështjes kombëtare. Kjo, domethënë, ishte një moshë kur vitet 90-ta, mandej pas asaj u hap një fushë tjetër, u hap një horizont, u hap, domethënë, nevoja e popullsisë tonë në Maqedoni, domethënë, ajo lindi nga nevoja sepse kishim nevojë për arsim dhe u bë iniciativa e themelimit të Universitetit të Tavës, e cila u mirëprit shumë, domethënë, edhe nga rrethi, edhe nga i kuadrët që ishin përkohësisht, mendoje që ishin veç të diplomuar, se kishim në atë kohë ishte një brum i mjaftueshëm për ta nisë një iniciativë të tillë. Kështu që besoj se në atë moshë e ka bërë vetën arsimimi. Arsimimi e ka bërë vetën. Përveç arsimit normalisht, edhe edukata, edhe edukimi. Është një ingranazh ndërmjet veti. Mund të themi që gjitha këto nisma të asaj kohe kanë qenë pra edhe një shtytje plus për karrierën tuaj artistike, por edhe akademike, edhe ajo kombëtare. Profesor, ju keni ekspozuar në hapësira, nëse mund të them kështu, ose në kontekste të ndryshme kulturore, nga Gostivari deri në New York, nga Parizi, në Sofje, nga Shkupi e Prishtina. A ndryshon kjo se si lexohen, nëse mund të themi, a ka ndryshime thelbësore nga vendi ku i ekspozojmë veprat? Kushtimisht thënë, më mirë ta thjeshtësoj pyetjen, nëse një vepër e juaj ja ekspozohet në New York dhe e njëjta vepër ekspozohet në Prishtinë, a lexohet nga publiku i njëjtë? Mendoj që jeni njëri më adekuat për të bërë këtë pyetje, pasi që veprat e juaja janë ekspozuar para publikut newyorkes, parizien, edhe vendas, dhe tash shohim edhe në kontekst asaj ta diskutojmë se si perceptohet arti gjithsesi. Ashtu po, domethënë, vendet që ne kemi arritur që të ekspozojmë kryesisht kanë qenë qendrat që i ka Republika e Maqedonisë si qendra për kulturë. Domethënë, më të pakta i kam ata si galeri private që kam pas. Ato galeri private është ajo që kam marrë ekspozuar në Austri, ka qenë në Graz, në Kroaci, të Labinit, në Labin. Dhe këto tjerat kryesisht kanë qenë në mbështetjen e ministrisë, domethënë si galeri. Po. Por menaxhimi i saj mbrëmshëm i drejtorit të galerisë, kush do jetë, kush kanë qenë, domethënë ata ndrohen, shumë do thotë edhe nga ana atyre cilën ato e thillin. Tash, unë kam qenë 4 herë në Amerikë, në New York, në atë si galeri. Dhe ajo që më tepër më ka mbet në mendje është ekspozita e 2007-s. Pse? Atëherë pata 2 raste të mira që i mbajnë mend për të mirë. E dyta ishte ajo se atje njerëzit që vishin, dhe shqyqyusit, konsumuesit e artit, u njoftova edhe me kritik të artit. Përveç asaj që i lexojmë veprat ato, se për të lexuar veprën, parakisht njerëzit edhe normalisht duhet të kenë para përgatitje për ta njohur.
për ta njohur gjuhën e figuratives. Të ne mirësh kanë fillu gjeneratat e reja veç që dalin nga UT-ja, i kemi shumë të përgatitur, shumë të mirë, por edhe ajo nuk është mjaftueshme sa ka nevojë që institucioni vetë, mendoj shteti si shtet, institucionet duhet t'i kenë, t'i bëjnë të mundshme hapësirat për të vepruar edhe në nivele më të ulta përveç studentëve. Domethënë duke filluar nga fëmijëria, duke u rrit gradualisht që të ketë mundësi një i rritur të lexojë një vepër arti. Pra këtu, atje e pash në Amerikë, sepse tash nuk mund ta bëj një krahasim me ato, se ato janë shumë më larg, si me universitete, si me krimtari, edhe leximi mund ta bëj një krahasim me disa vende të Evropës ku ka një vit ide se çajo gjuhë figurative, çata elemente figurative i kemi, po varësisht këtë varet ajo nga sa janë të kultivume, sa ka qenë të kultivume në çdo vend ku ai është si produkt që del nga ai vendi. Domethënë parafrazisht mund ta them se niveli i komunikimit në gjuhën tonë figurative është ka qenë gati me një vit barabartë. Prof, në kontekst të punës suaj pedagogjike, kemi trende negative në thojza të deficitit të studentëve të cilët duan të studiojnë artin. Është kjo çështja që njerëzit po futen rrugës asaj të mirave materiale të cilët u sjellin më shpejt, apo është çështja të cilën janë këto periudha batica dhe ko pas kohë ndodhen që edhe të kemi mungesë të studentëve të cilët shprehin dëshirë për studiu artin figurativ. Është një fenomen më vërtet është brengosëse. Kemi, domethënë ajo është masifikisht, duket se njerëzit hikin, kërkojnë kusht, kërkojnë jetesë më të mirë. Pra çështja edhe emigrimit është. Po, edhe emigrimit, gjithçka. Kjo është e lidhur, domethënë, ajo është shumë më e madhe nga ajo sa ne nuk bëjmë, ne përkundrazi ndihmojmë situatës për mi mbajt. Arsimin për mi mbajt shëndosh këto. Por hallë se sistemi brenda shtetit duhet shumë të mendohet, duhet të sigurosh institucione, hapësira galerike, kushte, të rish mbas artistëve, kupton të rinjve. Edhe i kemi institucionet, i kemi galeritë e arteve, funksionojnë, kemi dritare komun të ekspozim ato. Por sa është mbështetja nga më lartë ndaj institucioneve, që institucionet të reflektojnë, se ato duhet të reflektojnë madje tek artistët. Se sa i përket, ne kemi shumë studentë të talentuar. Kemi të rinj, jo student, kemi shumë të rinj që janë të talentuar. Edhe më vjen keq që shumë pak ata që arrin ta shfrytëzojnë talentin edhe të investojnë në fakultet të arteve, si konkretisht ne jemi te kjo figurativja. A mendoni që na mungon realisht dhe si mungesë e kësaj shkollës së mesme të artit, neve kemi edhe këtë mos interesim thojza për gjeneratat të cilët kryejnë një shkollë të mesme dhe pastaj kyçen më pak në fakultetet e arteve? Mendoni që kjo punë një shtim plus i një hallke institucionale, pra siç është shkolla e mesme e artit, po marr parasysh vendodhja e saj ku do ishte në Shkup, në Tetov, në Gostivar ose në qytete tjera. Ndoshta kjo do të ishte edhe një shtytje plus një profilizim më i hershëm i talenteve të reja në fushën e artit. Pra ne kemi një shkollë të mesme të muzikës në Tetov dhe realisht ajo prodhon pra artistë dhe prodhon gjithsesi u ndihmon që të kultivojnë talentin e tyre shumë të rive dhe të rejave këtu në qytetin e Tetovës. Dhe besoj që në këtë kontekst ndoshta do ishte edhe pozitive që të kemi një shkollë të mesme të artit figurativ. Nuk ka dilemë se ka nevojë, se çdo qytet i madh, çdo vend universitar i kanë edhe shkollat e mesme të arteve, po i kanë anti fakultetet universitet. Tash me qenë se te ne është mungesë e shkollave të mesme të arteve ti vetë je produkti student që ke kryer fakultetin e arteve të Tetovës, e din se edhe puna e profesorëve është shumë më e madhe te ne në krahasim nga këtë e them me plot bindje, në krahasim me universitetet tjera ku janë fakultetet e arteve, ku profesorët janë më të rehatshëm se studentin e ka të përgatitur, edhe ai vetë po vetëm në kontekst akademik vetë normalisht 5 minuta 10 minuta konsultim edhe kryhet punë, kurse profesorët kolegët e tonë janë aty
nga fillimi i orës deri në barim të orës. Mos të tregoj unë se çfarë hek me problemi kam me studentët të cilët kam introduction to design, domethënë vitin e parë është botë mbete. Ashtu është. Sa i përket kësaj, dusha edhe këtë ta plotësoj. Sa i përket kësaj mungesës kur tham se ikja andej këndëja, jo është një aparaturë më e madhe, më e gjerë që i tangon shoqërisë. Domethënë se arti, nëse do njëri mendon se është mall për trek, arti apo kultura nuk është mall për trek. Është e kundërta. Është e kundërta. Edhe këtu, nëse dikush mendon se Fakulteti i Arteve duhet të mbijetojë me numër studentëve, edhe kjo është gabim. Jo, do të thonë shteti, gjithë sistemi duhet të stimulojë kuadrat deficitare dhe drejtimet deficitare. Se fundit tash ne kultura është përgjithësi, jo. Përgjithësi është kulturë, pra nuk është për anë mas kështu konsumim. Në këtë kontekst mendoj që dytë kemi tagrin të diskutojmë edhe çështjen e arritjeve teknologjike dhe ndërhyrja e inteligjencës artificiale në kontekst të artit dhe të disbalancit që ka kriju të asaj që mund të quhet pol orientues në kulturë. Me vetë faktin që inteligjenca artificiale po tenton të krijojë vepra arti në bazë të asaj se çfarë arrin ajo të përthith nga gjithë kultura e krijuar prej se shënon historia e njerëzimit, mendon që kjo do të dëmtojë artin dhe e dyta në kontekste autorësisë së veprave, mendon që se pasi inteligjenca artificiale pra përthith diturinë nga gjithë ajo çfarë ne krijojmë, në një forme a rrezikohemi që na keq përdoret e drejta autorit, gjithsesi veprat tona të jenë materiali gatshëm i inteligjencës artificiale. Në këtë kontekst edhe janë debatet gjithandej nëpër botë, pra e drejta autoriale dhe krijimi i inteligjencës artificiale. Këtu pra debati. Unë mendoj se nuk do ta rrezikon. Mendoj artistin apo çdo këna ajo përkundrazi është kjo inteligjenca artificiale është e mirëseardhur për mua. Se i nxjerrim dhënat ato me njëherë kështu, çka kemi nevojë për ndonjë informacion. Kontekst statistikor, po. Asaj përket krijimtarisë, ka vepra, shohim nëpërmjet inteligjencës që i bën dikush, po ato përsëri janë të vdekura. Dhe janë procese serike. Nuk e ka impulsin e autorit të njeriut. Impulsin ne ja japim. Atë revolucionin e mbrëmshëm që kemi ne, që në detyron të merremi me art, ne e bëjmë me dorën tonë në pëlhur. Ku me di sa me përshu të inteligjenca Valmir Azirin, edhe ma bën një vepër të Valmirit, ajo do ta bën, por nuk është vepra e Valmirit. Përsëri është reflektim i veprës. Patjetër ti mungon diçka. Provi, kështu, në kontekst të kësaj, unë e them edhe me studentët, por edhe me kolegët kur flasim, pra është si një brush plus. Po. Në kontekst të një krijuesi të mirë, është një brush plus, nëse mund ta themi në kontekst figurativ. Sigurisht. Tash varet artisti si do ta menaxhon atë gjë. Domethënë atë brushën një vegël plus, një vegël plus. Menaxhuesi mirë. Të gjithëve u bëj një këtë pyetje, do bëj edhe juve. Si krijuesi i fakultetit të arteve, si njeri i cili keni parapri proceseve që sot kemi një universitet dhe një fakultet i cili ka prodhu kuadro me shumë kualitet. A mendoni që është desh diçka të bëhet ndryshe, është bërë më e mire e mundshme, si e shifni në perspektivë të ardhmen e fakultetit të arteve në Tetov, gjithsesi në Universitetin e Tetovës dhe të artit në përgjithësi, të artit figurativ? Vale, unë kështu. Unë do të kisha filluar njëherë fillimisht me Universitetin e Tetovës. Është bërë shumë punë e mirë. Edhe çdo herë punohet mirë. Vetë krijimi, vetë iniciativa e themlimit të Universitetit të Tetovës është dëshmi që ti vulosën edhe hartën gjeografike, edhe të drejtën tonë, si millet që jemi, si popull që jemi, është e para.
Mandej ajo u rrit, u zhvillohet në mënyrën më të mirë. Domethënë, për me ecë ende më tutje, kërkohet investimi më të tjeshëm shëndosh. Në ku, prof? Ku? Në kuadrë, në institucione, në hapësira. Vazhdimësia, ecuria, rritja për me u rrit, për me u zhvillu, se ne jemi 30 vjetë universitet, 31, shkëm për 32 vjetë. Realisht 3 në kontekst historik se sa janë universitetit. Për me rrit, si qiri që i kanë nga 150 vjetë, 200 vjetë, duhet, dhe më thonë, investimi të mos e subjektivizojmë këtë, por duhet të japim hakun halisi duhet të sajt për përzgjedhjen e gjeneratave të reja. Normalisht, nëse ndalemi te konteksti jon i artit, se arti nuk është shkencë. Edhe shpesh ne edhe kur bisedohet ndërmjet kolegëve kërkojmë njerëzit e talentuar. Po shtrohet pyetja edhe këtu sa talenti ka vend për një artist, se neve na duhet tash pedagog artist. Po. Nuk na duhet vetëm pedagog, por me qenë edhe artist, po edhe. Por kur jemi edhe te kjo teoria e saj apo te fjala artist, edhe këtu ngatron pak ata punët ndërmjet artistit e ai që është i talentuar. Domethënë, do të më kap, sa më kap, sa më hek. Edhe pse shumica gënjejnë se patjetër artisti duhet me qenë i talentuar. Që për mua nuk vlen, se mua ma ka mësuar edhe koha. 30 vjet jemi... Po, përvoja. Po, përvoj, kemi edhe arsimore, pedagogjike, po jemi edhe artist që merri me krijimtari. Dhe dita ditës bindem se përveç talentit, nuk është e mjaftueshme talenti nëse se ke punën, nëse se ke mendimin, edhe nëse se ke guximin. Këto i radhisim i kemi 4 shtylla. Unë te guximi, që për rallë kush e thot, në kontekst artistik, mendoj që guximi është mbi të gjitha. Guximi ta nxjerr të parën talentin në mejdan. Guximi për ta lëviz dorën në kulur është... Se ti mund të jesh i talentuar, në historia na ka mësuar, se në historinë e kemi shumë autor, shumë njerëz të mëdhenj që janë mjeshtër të mirë, por kanë mbet aty. Aty kanë mbet. Por nuk janë artistë mëdhenj, nuk e kanë dorën e mirë, por e kanë marrë guximin, ka pas kreativitetin, domethënë i ka dhënë i adaptu edhe realitetin nuk e ka kopjuar. Ai de facto realitetin e ka zbërthy. E ka përkthy. Ashtu, po, kjo shumë e mirë thonë. Po, andaj edhe kanë lind izmat. Nga mos rahatia, nga mos zona e komfortit, kanë dalë për zonë e komfortit, po. Prandaj edhe shpesh kur e bisedoj me kolegët e talentuar, por unë gradualisht, gadal shkruaj atë bindjen se ka dalë se më talenti, okay, talenti është. Është faza fillestare. Po, talentin duhet ta kultivosh, po se kultivoj, po edhe atë që e përmend, edhe ti që e tha, domethënë, po se patë edhe guximin. Se talenti është i barabartë me mundësinë. Se talenti ta jep mundësinë të futesh në art, por nuk ta garanton të rish aty. Po. Qëndrueshmërinë nuk ta garanton. Kush ta garanton? Ta garanton puna, mendimi, që është e barabartë me rrugën, ka që ta marrësh. Edhe normalisht finalja rezulton me guximin. Unë kam ndjek një emision dokumentar të John Pollock kur e pyet se si ka arrit deri te kjo dhe pse është hek nga rruga tradicionale e pikturës. Dhe ai thot në mënyrë shumë thjesht, thot me daljen e aparatit fotografik, thot njerëzit thot kanë humb interesin e pikturave për të kopjuar natyrën në mënyrë origjinale. Por dhe tash thot ne si artistë të ri, të izmave të reja, pra të bot kuptimeve të përkthimit të realitetit, thot ne thot pikturojmë gjësinë. Ne pikturojmë thot çdo emocion thot e identifikojmë me një lloj ngjyre, me një lloj thot potezi në pëlhur. Andaj edhe thot kemi ardhur thot deri te këto shpërthimet në gjitha anë pra në kontekst të pikturës. Prandaj lindën artist. Po, kjo është e guximit pra. Ajo çfarë, fjalën e kam se duhet i kemi 4 shtylla. Duhet me zbatu 4 shtylla. Kam edhe 2 pyetje për fund. Më tregoni cilët janë planet e juaja për të ardhmen. Nuk u futa në kontekst të ekspozitave të juaja në mënyrë vetanake çdo njërin, pasi që për ata keni folë më herët, për mua më desht konteksti akademik që nxjerri nga ju ajo se çfarë duhet dëgjojnë shikuesit tonë dhe studentët tonë dhe të gjithë ata të cilët kanë një lloj simpatie duke thënë për artin figurativ.
që të dëgjojnë edhe interpretimin tuaj për arti, dhe kjo për mua është shumë më me vlerë se sa të flasim për ekspozitat e juaja individuale, të cilat nuk janë të pakta, por edhe arritjet tuaja pra në kontekst akademik. Cilat janë sfidat e juaja në të ardhmen, çfarë shihni si projekte me rëndësi, të cilat pritni të zbatoni? Jeni ndonjë përgatitje të një ekspozite të re? Ato po, Valmir, punojmë vazhdimisht. Jam në ecuri të punës, bile do ta them edhe këtë, sa i përket, se ne shpesh duhet ta presim, thot, në përpyesim ose takohemi me kolegët edhe, po se ka hik frymëzimi. Kështu, vazhdimisht punoj, kemi përgatitje, kam tash presim. A dhe kalon se presim edhe rezultatet e Ministrisë së Kulturës. Ministrisë, përmes të projektet i kemi. Unë edhe nëse kam projekt, edhe nëse nuk kam projekt, më thonë është detyrim i jon i mbrëmshëm që neve na i kërkon të punojmë. Nuk do të thotë a kam projekte asko. So nuk punoj për me pas ndaj projekt, por vazhdim puna na i kërkon me qenë në atelje. Sepse edhe kur mungon me kolegët, kur bisedoj me kolegët, edhe kur mungon frymëzimi, ti do shkosh në atje se artisti i mirë, edhe këtë e kam lexuar, është shumë mirë. Domethënë, nuk është artisti i mirë ai i cili folin shumë për vete. Është definicion shumë me tash është. Nuk e them si definicion, po e kam lexuar. E kam lexuar se më pëlqeu. Nuk, domethënë, të foli shumë për vete, nuk është. Domethënë, artisti i mirë është ai i cili shkon në mënyrë të qetë, punon në ateljet vet. Është i disiplinuar. Edhe ulet, edhe kur s'ka frymëzim, ai punon, edhe thot frymëzimi vjen te ai i cili i pret duke punuar. Shumë fjalive e mirë. Picasso e ka thonë, frymëzimi më vjen se herë që jem në atelje. E kanë thonë edhe tjerit, domethënë fjalën e kam se unë vazhdoj të punoj. Bile tash në fundit jam madhërdu pak me hapësirë, se duke punu si kur ngushtohet hapësira. Po, edhe se kemi nevojë për hapësira më të mëdha. Përveç asaj se unë kam edhe shumë vepra skulpturale, si jam marrë një periudhë edhe me skulptura, më kanë zënë vend, kam bë dorafte, i kam të shumë ato, po s'kisha mo këtë televizi kam bën. Ka fundi jam edhe me qëto. Tendenca ime më tutjeshme, unë jam tip i cili kërkoj, dhe më thonë punën na mëson të kërkojmë artin, të bëjmë në atë punë që në atë mënyrë tash, unë për vete foli, se nuk është punë rutinore ta bësh të njëjtën punë. Mos më harxho pyetjen. Këtu dyshet dal. Ta marrim një sumarum, si thon ato. Nëse në fund të krijimtarisë tuaj, cili do të ishte boshti identitar i veprës suaj? Cili është ai element i cili të veçon nga gjithë, ose do kishe dashur që të njihesh për atë element? Valmir Kshuna, unë besoj se gone fundit që më dalë të vija. Nuk dhe të them, po okej. Unë jam të vija, dhe më thonë, ajo që më pëlqen vija. Janë të gjitha elementet e parimit që i kemi disponim. Por në gjyrë, kemi gjyrë dhe vi. Kur gjo? Esenca. Esenca ngjyrë dhe vi. Se ngjyrat brenda saj janë tone, janë dhe më si bisedë. Vlera, gradacione. Edhe vija. Tash, unë në pikturat të mia, në kërkimet të mia që i bëj, du ta nxjerr zërimin e vijës. Ti jep një zonë vijës. Sa është e fuqishme vija. Sa zem vend ajo të folë në pëlhur. Është shumë interesant. Janë të lehta edhe interesant. Përvojat çka mëson? Na mëson se mos e ngarkoj pëlhurën. Sa më lehtë jetë, por e qëlluar të jetë. Por atë normalisht e bën përvoja. Po donjëherë përvoja nuk është e garantë, donjëherë din ajo përvoja dhe puna, nuk është, por domethënë kuadër guzimi, se guzimi ose ajo që na shtyn ta bëjmë atë, domethënë me një guzim të fuqishëm ti e ke në plan të kujt çka dën të nxjerrësh nga pëlhura apo nga ide. Prof, unë të falenderoj shumë për kohën, për këtë bisedë të ndjerë akademike rreth artit figurativ. T'ju uroj shëndet dhe sukses në të ardhmen. Dhe shpresoj që të takohemi përsëri të diskutojmë o në këtë format ose në formate tjera për të ardhmen e artit dhe për vlerat që kemi ne si shqiptar në kontekst të artit figurativ këtu që po jam. Faleminderit shumë, Valmir, faleminderit për ftesën ty, faleminderit përveç se artisti, edhe dizajneri, po edhe ke guxim. Faleminderit shumë. Ke marrë çfarë herë merr do guxime,
gati edhe në çdo fushë, jo më në çdo fushë, si kapim me fushat e shkencës, po sidomos e artit. Në letërsi të shoh, je i mirë. Në dizajn je i mirë, në oratori je i mirë. Ke guxim. Do të thonë vazhdoni ta trajtoni si student dhe alat na jepni domethënë kurajo për jetën. Faleminderit për ftesën. Po besoj se në të ardhmen mund ta ndrojmë edhe pak formacionit, i kemi profesorët bashkërisht të ndajmë këmbim, vetëm se 20-30 minuta janë pak. Po, e kemi diskutuar edhe me produksionin dhe besojmë që do dalim edhe në Fakultetin e Arteve për të diskutuar edhe me studentët, por edhe me profesorët një lloj debati. Por ajo do ngele pak që edhe me përmirësimin e kushteve atmosferike dhe gjëra që të mund dalim edhe nga studiot. Vetëm ashtu, vetëm në këtë mënyrë mund nxjerrim sende, se ne e dina se kemi nevojë për shumë sende. Ne në vetë i dina krejt problemet. Por kur kjo në mënyrë të tillë, jam me podcastet e tuaja që i përgatit me këtë programin tonë që e ke, besoj se këto kërkesat tona do shkojnë në veshin e dikujt. Po, shpresoj profesor. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të dashur ndjekës të podcastit Movet e Kulture, deri në takimin e radhës, miru takofshim.